Të gjitha këto pikpyetje do të kem kënaqësinë të diskutoj me Roland Beko, antar i kryesisë Partisë Demokratike, i cili më është bashkuar në studio. Faleminderit që jemi ne. Faleminderit për ftesën. Beko, do doja ta nisja drejt për së drejti me pyetjen, a është marrë një vendim nga kryesia Partisë Demokratike Zyrtare lidhur me pjesëmarrjen në zgjedhjet e Bashkisë Kukës apo jo, se duket se akoma kjo pyetje mbi zotëron dhe shumica e publikut është konfuz nëse do të marrë pjesë Partia Demokratike Zyrtare apo jo. Jo, nuk është mbledhur kryesia e Partisë Demokratike për të marrë një vendim të tillë dhe nuk e din tashmë partia e ka një kryetar. Dhe si pas statutit është kryetari ai që duhet të rasi e mbledhjen e kryesisë. Në fakt, ne jemi të angazhuar në këto momente me përgatitjen e kuvendit Partisë Demokratike që mbahet në datën 2 shtator. Konkretisht është një grup prej 7 vetësh me personalitete në Partinë Demokratike që merret me hartimin e statutit të partisë, i cili do të prezantohet në datën 2 shtator pas miratimit që do të bëhet në kryesi. Nuk kam dieni. Data 1 shtator është deadline-i i KQZ-s për regjistrimin e partive në zgjedhjet e KQZ-s. Besoj se do të merret një vendim, këtu do jemi, do shohim se çfarë qëndrimi do të mbajë Partia Demokratike. Nuk kam informacion më shumë se sa kaq. Nuk ka ende një linjë se ku do të shkohet. Jo, nuk unë s'kam informacion të paktën, ndoshta nga qesh dhe kjo muaj gusht dhe kështu dhe jemi pak të allokatur ende, por disa janë me pushime, disa janë kthyer, disa ikin. Por besoj që do të ketë një qëndrim zyrtar të Partisë Demokratike për zgjedhjet në KUKS. Gjithsesi, a do të ishte më e udhës që, okay, nuk është mbledhur akoma kryesia për një vendim, por mund kishte një komunikat për mediat për të sqaruar dhe opinionin publik nëse do të merri pjesë, nëse po mendoi për një kandidaturë të Partisë Demokratike Zyrtare ose të Përbashkët, pasi po qarkullojnë një sër zërash që fillojnë të shuhen pas qarkullimit për një kandidat Përbashkët, Basha Berisha. Shikon, ndoshta, me aq sa kam ndjekur, është qëndruar në variantin që dega lokale e Partisë Demokratike aty, pa, së bashku me fraksionin tjetër që ka vendosur të ndjekin ambrapa Zotin Berisha, ndoshta mund të gjeni një të përbashkët dhe këtë kam dëgjuar që përflitet tani nga kandidatet. Po fakti që Foltoria ka vazhduar, ka ecur për para dhe ka nxjerrë, ka shpallur datën e mbajtjes së primareve dhe për të nxjerrë kandidatin, do të thotë që ata e përjashtojnë tërësisht çështjen e gjetjes në një kompromisi lokal për të dalë me kandidat Përbashkët. Unë personalisht kam qenë nga fillimi në fund dhe jam që përderisa u ndam, dhe raq kohë sa faktori që na ndau është aty. Pra Zoti Berisha ne na ndau në vetvete non grata. Dhe na ndau berishizmi, dhe në ndau edhe shkuara, sepse akuzat janë bërë, Zoti Berisha, janë akuza shumë të forta për një figur politike, për një udhëheqës politik, sidomos nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po jo më pak dhe këto nga Britania e Madhe. Ato nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës e akuzojnë për minim të demokracisë, e akuzojnë për korrupsion të qëndësishëm, e akuzojnë për pengim të reformës në drejtësi. Ama janë tre shtylla të rëndësishme për një shtetë demokratik. Të treja këto janë rrëzuar me non gratën. Kështu që dhe shumë kush bie dakord me atë jo, që ju artikuloni sot për këta këta qytetar, këta demokrat, këta antar të Partisë Demokratike që ku ishim dje së bashku dhe vendosën të ndjekin ambrapa Zotin Berisha, do t'ju ndodhi pas disa vitesh, do është auroj të jetë sa më shpejt, dhe mirë do ishte që pas dje lokale të kishin reflektuar, si shmë ndodhi mua para 2 ditësh që nuk pashi tabel dhe u futa në një rrugë, se më duk rrugë mirë e shtruar dhe mendova se më nxishte e shkurt. Ajo ishte bllokuar, kishte një mur betoni përpara dhe fiks pas këtij muri, po të zgjasje dorën për ke rrugën ku doja të shkoja në fakt. Kthehem mbrapsht dhe shikoj tabelën që janë ato tabelat blu, me një të kuqe në krye që thot rrugë pa krye. Analogji e bukur kjo në fakt, Beku, por edhe këta zotrinj janë duke ndjekur Berishën mbrapa, janë një rrugë pa krye. Dhe sot ka shumë demokratë. Por nga ana tjetër që ka ta mbaroj arsyetimin edhe një fjalë. Se duket pak e çuditshme. Jo, se hesht PD-ja ndërkohë. Se Zoti Basha hesht gjatë sekoj apo prisni që të bëhen primaret e Berishës, të zgjidhni kandidatin dhe pastaj të merret një vendim. Një minutë. Doja të thoja këtë sepse shoh shumë demokratë që diskutojnë. Do ta jap fjalën, do ta ndjes. Në rregull. Të shkojmë pak tek zonja Belinda Balluku, zëvendës kryeministja, është fiks pas të vendimeve të marra sot nga Këshilli i Ministrave. Ndjekim për pak çaste, rikthehemi sërish. Që ka të bëjë me krijimin e nukleave të inovacionit.
Krimi nukleve të inovacionit ka qenë një kërkesë e kryeministrit, e lindur kjo edhe për shkak të gjitha zhvillimeve inovative që tashmë ndodhin në Republikën e Shqipërisë, duke nisur nga digitalizimi i të gjitha shërbimeve, të cilat numri i tyre shtohet dita ditës, që qytetarët tashmë e kanë të prekshme këtë digitalizim, në secilën nga fushat ku ata kërkojnë, nga sektorët ku ata kërkojnë që të marrin shërbim. Dhe nga ana tjetër duhet përmendur se tashmë Shqipëria operon me teknologji moderne, siç është rasti i satelitëve, të cilët pavarësisht se u përfolën shumë në fillimin e lançimit të këtij projekti gigant, sot ne kemi rezultate të prekshme, të cilat i kemi edhe paraqitur para publikut dhe po përdoren për arsye mjaft mira, si për sa i përket pjesës e emergjencave civile, por edhe në sektor zhvillimor, si që është bujtësia, infrastruktura, apo dhe turizmi dhe mjedisi. Duke pasur gjitha këto zhvillimet e reja teknologjike, duke pasur dëshirën e madhe që të ndjekim edhe ato zhvillime të cilat tregu i teknologjisë sot i ka të disponushme, si që është dhe inteligjenca artificiale, ne na ka lindur nevoja që brënda ministrive tonat kemi nukla inovacioni. Ato nukla të cilat do t'i propozojnë ministri, do t'i propozojnë trupës administratës së çdo ministrie, projekte të reja, projekte inovatore dhe projekte të cilat mund të bashkërendojnë punën e ministrive. Për të pasur nukla sa më efikase, ne do na duhet që të dalim në tregun shqiptar për të përthithur sa më shumë njerëz të cilët janë të dhënë dhe kanë pasion ndaj inovacionit. Dhe për këtë arsye, për të qenë konkurues, duke ditur shumë mirë që sot pagat që tregu ka, janë paga të larta përsa i përket të gjitha tyre njerëzve që janë të përgatitur dhe kanë formim i cili do t'i përgjigjet kërkesave të nukleve të informacionit dhe të inovacionit. Ne sigurisht kemi vendosur që ta aplikojmë ashtu siç kemi bërë edhe me disa kategori të punojnësve të administratës, edhe në këtë rast kemi vendosur që ata të paguhen me paga më të larta se sa sektorët e tjerë, pikërisht për të përthithur trurin më të mirë që ka tregu shqiptar, por pse jo edhe diaspora. Kështu që në ditët në vazhdim, mbasi të konsolidohet e gjitha kjo ide e re dhe mbasi të vendoset në një kornizë procedure se si do të funksionojë, ne do të kemi mundësi që brenda vjeshtës këto nukla t'i kemi të disponueshme para secilës ministri e cila do të ketë nevojë për t'i përdorur, por nga ana tjetër, çfarë është më e rëndësishme, sot kemi diskutuar gjithashtu për një vend qëndrim të përbashkët të secilës prej këtyre nuklave, për të krijuar kështu një interaktivitet midis nukleve përfaqësuese të ministrive të ndryshme dhe për të arritur edhe produkte të përbashkëta. Këto sigurisht janë praktika të mira ndërkombëtare, të cilat ne duke diskutuar me partnerët tanë dhe me bashkëpunëtorët tashmë i kemi të disponueshme dhe mund t'i përdorim. Kështu që në vazhdim, patjetër që do të vazhdojmë të informojmë publikun për sa i përket kësaj vendimare të re të qeverisë shqiptare për t'i dhënë inovacionit një frym akoma edhe më të madhe. Faleminderit. Përshëndetje të gjithve. Atëherë, ndër vendimet e rëndësishme të qeverisë të cilat u morën sot, kemi një vendim që ka të bëjë me rialokimin e fondeve për sa i përket shërbimit spitalor nga skema e detyrueshme e kujdesit shëndetësor, ku në kuadër të gjithë punëve të bëra në shëndetësi, investimeve të kryera, në kuadër të politikave qeveritare për mbështetjen e financimit të pagave dhe rritjes pagave për personelin mjekësor, infermieror, ku kujtojmë që në këtë vit kemi patur një rritje historike të pagave për mjekët specialist në kujdesin pra spitalor me 50.000 lekë të reja për çdo muaj dhe gjithashtu edhe me rritjen 7% të pagave për mjekët e përgjithshëm dhe për infermierët në sistemin tonë shëndetësor. Atëherë buxheti i shtetit ka alokuar pikërisht për këtë rritje 1.3 miliard lekë, të cilat tashmë trupëzohen në buxhetin e sistemit shëndetësor duke i përfshirë pra në buxhetin spitalor. Nga ana tjetër, duke qenë se në investimet e bëra në këto vite dhe me fokusin për të zgjeruar gamën e shërbimeve shëndetësore spitalore, në kuadër të gjithë investimeve të kryera sa i përket spitaleve të reja, të cilat tashmë janë eficiencë plot, sikurse është spitali qendror në QSUT, spitali i ri infektiv, dhe gjithashtu
gjithashtu spitali pediatrik, por dhe të gjitha shërbimet paralel në kuadër të gjithë furnizimit me barna, materiale mjekësore, ekzaminimet laboratorike, imazhërike, të cilat janë në rritje, duke ofruar më shumë kujdes shëndetësor spitalor për qytetarët, por gjithashtu edhe përse i përket sistemit ambulator, ne kemi vendosur pra që të bëjmë realokime duke krijuar rezervën e nevojshme për të atribuar gjithë secilit nga spitalet në bazë të një vlerësimi kost-efektiv për çdo spital të vendit, buxhetin e nevojshëm që për sa i përket mbulimit të pagave, duke qenë se pagat tashmë janë të rritura, dhe gjithashtu edhe shpenzimeve operative të spitaleve që kanë të bëjnë pikërisht me të gjithë elementet që unë përmenda më sipër dhe që garantojnë një financim të sigurt për spitalet dhe rritje mbi të gjitha të gjithë numrit, llojit të ekzaminimeve apo edhe të interventeve dhe gjithashtu edhe të shërbimeve mjekësore duke nisur nga paketat shëndetësore që ofrohen në spitale. Dua të kujtoj këtu që rritja e investimeve në shëndetësi, hapja e shërbimeve të reja, si për shembull shërbimi i kardiokirurgjisë në spitalin Shefqet Ndroqi në bashkëpunim me shërbimin kirurgjikal në QSUT, apo edhe zgjerimi i shërbimeve sa i përket ndërhyrjeve invazive në zemër në spitalin Memorial, ku në këtë vit do të kemi edhe një shërbim dhe shtrirje 24 orë, dhe tani jemi në 50% të mbulimit të javës, pra me shërbimin 24 orë në Memorial, por synimi është të jetë në 7, 24 në 7, në çdo ditë të javës, gjithashtu edhe zgjerimi i shërbimit të ndërhyrjeve invazive në zemër në spitalin e Shkodrës dhe gjithashtu në spitalin Shefqet Ndroqi, kërkon sigurisht dhe rritje dhe zgjerim të aktivitetit spitalor të mbështetur gjithashtu edhe nga pikpamja financiare. Nga ana tjetër, ne jemi dedikuar që të vijojmë të mbështesim shërbimin shëndetësor spitalor me një buxhet i cili jo vetëm zgjeron gamën e të gjithë ndërhyrjeve dhe aktivitetit spitalor ekzistues, por përgatitet për të ofruar edhe shërbime të reja, sikurse ne e kemi projektuar, tashmë jemi në grupet e punës për sa i përket edhe ndërhyrjeve që kanë të bëjnë me ndërhyrjet invazive në tru, dhe për këtë arsye grupet e punës janë funksionale dhe buxhetet gjithashtu janë po alokohen, pra për të bërë të mundur të gjithë mbështetjen për sa i përket këtyre procedurave, dhe paralelisht jemi duke punuar edhe për sa i përket trajnimit në vazhdim të mjekëve tanë. Ishte pra ministrja Manastirliu, më herët zonja Balluku, ndërkohë rikthehemi edhe një herë në studio Beko. Përsa i përket asaj që ishim duke artikuluar, pse ka një heshtje nga PD-ja zyrtare? Pse duket sikur është në pritje të çfarë vendimarrje do marri zoti Berisha, çfarë do prodhojnë primaret dhe aq më tepër që një kandidat potencial lokal, sikurse është kryetari i Degës së Kuksit, zoti Arif Rexhmati, ju e keni disi, pra shkoh se ai dje ka deklaruar pas dite se nuk do të jetë pjesë e procesit primarëve të Berishës. Do ta mbaj mend pyetjen që më bëhet, po doja të reagoja pak për dy deklaratat, për deklaratat e dy ministreve. Sa herë që shoh ministrat që deklarojnë për shtim fondesh, investimesh etj etj, them zot, më mirë të rri në shtëpi dhe mos bin asgjë sesa të dalin dhe të japin lajme të tilla, sepse mishi kokra në bëhet, pasi dihet që këta të gjitha investimet që kryen i kryen me kosto të mërësi shumë të lartë. Ai të lartë e kanë abuzimin në pushtetin e tyre në këto vite, sa që spakut i zënë fryma dhe ata njerëz punojnë aty non-stop për të zbardhur aferat e tyre korruptive. Gjithsesi, ne shpresojmë një të bëhet më mira nëpërmjet drejtësisë, sepse zot tjetër që t'i ndali këta në vjedhjet dhe abuzimet që bëjnë me fondet publike, nuk ka. Gjatë ju si PD mund të kishit edhe një deklaratë për aq kohë sa keni kryetarin e ri. Jo, akoma nuk ka dhënë një konferencë për shtypos. PD-ja, kryetari i ri ka bërë një denoncim në SPAK për kullën që për kullën mal që do ndërtohet në qendër Tiranës. Por nuk ka pas një deklaratë publike dhe aq më tepër të mirëpresi pyetjet e gazetarëve, të cilat kanë. Jo, nuk e di, këto duhet t'i adresoni në drejtim të kullës, po dhe në drejtim të PD-s. Duhet t'i adresoni kryetarit. Kur të mbijë rasti dhe këtë do ta diskutojmë. Për të rikthyer pyetjes, po zoti Rexhmati është një nga figurat e potencialet e Partisë Demokratike në Kukës, një nga ato figurat e pastra, siç janë shumica absolute e figurave që ka Partia Demokratike sot, të cilët për rritjen e vërtetës duhet të thënë që jo se tek foltorja nuk gjen figurat pastra, por pjesa më të madhe ata që i mbajti lidhur Berisha është fakti që janë ata me cilët ai ka ndarë pushtet
para dhe pasuri, ka ndar ofiqe në formën e privilegjeve me ta në kohën që ka qenë në pushtet. Dhe kjo i mbanë ata të lidur. Prandaj, them që pjesa që ka ngelur këte nga partia demokratike janë ato figurat cilat nuk janë bërë pisë në të shkuarën qeveriset partijës demokratike. Tani vim tek momenti pse s'po nxjerr partia demokratike kandidatin. Kako do të shfrytëzohet besoj gjitha fati ligjor në momentin e fundit, do të shikojnë gjitha konjunktura rrethanat dhe si lokale edhe në marrëdhënie për sociologjinë aty, do të them për sociologjinë lokale të Kuksit me qëllim që të jetë një kandidat i cili të pretendoj fitore. Ka gjasa që ta humbasi PD edhe këtë radhë këtë oportunitet së paku në bashkinë Kukës, duke pasur parasysh për të rikujtuar edhe një herë për opinionin publik që në 14 maj nuk nxori dot një kandidat në atë listën e pjesëme. Shikoj, nuk jam në gjendje të jap një përgjigje sepse nuk e njoh mirë, me thënë të vërtetën, Kuksin edhe nuk e njoh mirë degën e PD-s në Kukës aty dhe mund të lihet Berishës rrugë e hapur, mbase jo, nëse, me që ka më shumë mbështetje në Kukës, mbase nëse, përvet historikun e ti aty? Nëse PD-ja nuk nxjerr kandidat në Kukës, që për mendimin tim duhet nxjerr kandidat, nëse nuk nxjerr, nuk bëhet Parti Lëm Berishës hapësir. Në komunikimin, marrëdhënia që ne kemi me Berishën dhe sensi, le themi sensacionin që ne kemi në raport me të është zero. Sepse, nëse si tërthora zi, i hap rrugë kandidatit të Berishës. Por, nëse nuk do të vendosi, patjetër që i hap rrugë, por kjo thashë dhe njerë duhet të cilësojnë nuk bëhet për të ndihmuar Berishën apo kandidatin e Zotit Berisha. Ne tashmë jemi dy parti të ndryshme dhe për këtë duhet binden të gjithë. Dy apo tre? Dy jemi. Nuk ka një pjesë tuajn që nuk e njoj një stëmë. Kështu njerës të allakatur, njerës të allakatur ka plot. Ashtu si qka të foltoria që e kanë kuptuar që me Zotin Berisha nuk shojnë larg, pas zjeve të 14 majt, bëjnë sikur janë atje, por nuk janë atje. Në fakt, dhe mendoj që koha do të gjithë pozicionin gjithë cilit. Pra, ka gogja, ende gogja figurat të partijës demokratike, aktor të rëndësishëm ose jo, por që janë në partijën demokratike, që nuk e kanë gjetur vëndin e tyre. Mendoj që shtatori e mbrapa do t'i bëjë gjërat e më të qarta edhe pra ta. Personalisht jam i qartë. Jam darë total të rësish nga berishizmi, nga non-grata dhe vazhdoj të punoj në partijën demokratike që ne të jemi oferta e re për shqiptarët, pavarësisht se sigla është e vjetër. Por, mbarë brënda vlerat historike më të mira të idealeve që të atyre që e kryon partijën demokratike në 10-ën dhe që vazhdojnë të shpresojnë se Shqipëria mund të bëhet demokratike dhe integruar në Bashkimin Evropian. Tërheqja e djeshme në përmjet një statusi në rrjetet sociale e Admir Sinamatit, si ju duk? Keni një koment? Admir Sinamatin unë e njofë personalisht, është njeri që ka kontribute në partijën demokratike, zgjodhi të jetë me Berishën sepse aty është ndjerë më afër, të paktën për mendojun për shkak të historikut në të shkuarën. Dhe them që ai e ka peshuar mirë, di çfarë ka bërë aty, sepse tek e fundit në një parzgjedhje në 2014, më fal, në 14 maj, ai e humbi Kuksin, pavarësisht abuzimit që mund të ketë bërë duarve që mund të ketë futur qeveria dhe ish kandidati Zoti Gjici tek votat, por gjithsesi Kuksi e humbi dhe të humbasësh Kuksin, kjo është e rëndë. Sepse Kuksi presupozohet që të jetë një nga zonat bastion tradicionalisht për Partinë Demokratike, ka qenë e fituar nga Partia Demokratike. Gjici në 2019 e mori bashkinë sepse ne s'morëm pjesë në zgjedhje. Rezultatin në zgjedhje parlamentare, Kuksi si qark e ka pasur shumë pozitiv. Dhe unë mendoj që mua më pëlqejnë këto dorëheqjet. Është gjithmonë në vetvete mbartin, do të thotë që njeriu është ulur, ka bërë një analizë dhe ka parë veten në pasqyrë dhe ka reflektuar. Dhe mua njerëzit që mendojnë, njerëzit racional më pëlqejnë. Është një akt që duhet të përshëndetur nga kushdo. Kushdo që e kryen, çdo pavarësisht se çfarë force politike përfaqëson. Është emancipuese, është e relaksuese për shoqërinë, shumë mirë. Sesi, më ngacmuat me faktin që edhe gjatë 2019-ës, kur u bojkotuan zgjedhjet lokale, një farë kuptimi, PD-ja e atëhershme e bashkuar e humbi mundësinë e Kuksit. Dhe tani që PD-ja vulës, PD-ja zyrtare, thënë ndryshe, e ka këtë oportunitet për t'ju rikthyer edhe një herë garës, duket sikur është paksa e tërhequr, së paku në dukje, nga impakti që mund të ketë Berisha
Kukës. Jo, nuk është e tërë jurë. Mund të ndodhi kjo? Pra fakti që mund mos merret pjesë, nëse nuk merr një pjesë nga ndikimi që vetë Berisha ka në Kukës? Jo, jo, nëse unë do doja që të merrin pjesë dhe nuk jam fare dakord që mos marrin pjesë në zgjedhje. Pavarësisht çdo lloj rezultati, sepse tek e fundit ne jemi në fillimin e diçkaje të re. Dhe kur je në fillim, natyrisht nuk mund të jesh në fund, pra nuk mund të jesh fitimtar që në fillim. Ndoshta edhe mund të fitoj. Nuk e paragjykoj, sepse ne patëm bashki që edhe pse ishim të paorganizuar, pa parti, pa kryetar, pa leadership, edhe me ato problemet e brendshme të paqartësisë në 3-4 bashki, në 14 maj ne ishim pretendent për fituar. Apo jo, siç ishte Dimali, Ballçi dhe janë dy bashki tjera. Mirë po, unë them që Partia Demokratike duhet të marrë pjesë në kandidat dhe figurat potenciale aty janë. Ideja është që koha është e shkurtër për të punuar dhe nuk mund të pretendosh me njëherë fitoren. Partia Demokratike duhet të nisi një start të revanshit për të fituar kohën e humbur në këto 2 vite dhe për të kthyer edhe njëherë si parti e shumicës, sepse qytetarët shqiptar janë mërzitur nga klasa e vjetër politike e korruptuar. Nuk flasun për vitet në cilët kanë njerëzim politik, por të rria po të vjetër të bën abuzimin që di bën me pushtetin. Mund të jesh i rinë mosh, je futur, ke abuzuar, je bëri vjetër. Në një farë mënyrë do të thotë që duhet të largohesh në këtë sens. Ndërkohë, edhe kolegja juaj Zoran Tabaku dje ka kërkuar unitet në përzgjedhje në një kandidat për Bashkët, për Kukësin. Zoran Tabaku është në linjën e vet. Ajo ka zgjedhur që shpreson inshallah të rritet Berisha dhe të luaj rolin e përbashkuesës, dhe pse jo, është në të drejtën e vet, të pretendoj që të jetë ajo kryetare jashtme eventualisht një parti të bashkuar. Kështu që ky është pozicioni që publik e mban Zoja Tabaku. Kështu e cilësoj unë. Nuk kam asnjë koment tjetër për të. E kuptoj. Është në drejtën e vet. Dhe diçka të fundit, nëse rikthehemi pas në retrospektiv në përzgjedhjet e kandidatëve për 14 maj, ku ju keni vijuar për orë të tëra mbledhjet e kryesisë, të gjithë mbajmën të raportimet e gazetarëve dhe të gjithë letemi atë letemi lojalitetin në vendimarje, ku dolet me një listë të pjesshme si po dëzgjyrtare. Zoti Arif Reçmati aty ka qenë dhe gjatë asaj kohe. Pse nuk u bë pjesë dhe pse po cilësohet tani si kandidat potencial? Po, ka qenë dhe në atë periudhë kandidat potencial, po duhet dini një gjë. Nuk e di, kam thënë në studion tuaj apo në studion të tjera, që unë mendoj që u sabotua akti i nxjerrjes i të pasurit Partia Demokratike 61 kandidat në 61 bashkitë e Shqipërisë. Mendoj që është sabotuar engas për shkak të marrëveshjeve të fshehta, të cilat u dekonsideruan nga Edi Paloka, ku tha që ne kemi rënë dakord që ata të mos zinin kandidat në bashki. Do të thonë të ishin pa kandidat. Kështu që di të them këtë tjetrën që disa prej deputetëve kishin të paktën më shumë se sa një vit që vazhdonin të thoshin aty në mbjedisat e Partisë Demokratike që në zonat tona ne nuk do nxjerrim kandidat sepse kandidatët tani kemi çuar nga foltoria dhe ata do fitojnë aty dhe pasi fitojnë do vinë prapë nga Partia Demokratike, pra do të ikin Berishës. Kështu që duam të mos na vendosin kandidat. Që në këtë moment prishet skema, sepse pyetja është janë dhe të tjerë do thonë po mirë, pse atje ju nuk nxjerrni kandidat dhe në këto të tjera do dini. Prandaj çdo parti që ngelet pa kryetarin është si një familje e cila duam s'duam ç'orientohet sepse i mungon krye familjari. Kështu ka ndodhur edhe në Partinë Demokratike. Okay. Uroj ta gjej rrugën sot, por personalisht jam kundër bashkimit, pra që kohë sa edhe njëherë për cilësoj sa faktori që na ka ndarë, vazhdon të jetë aty. Në rast se Zoti Berisha të rigjet, atëra po duhet flasim për bashkim, dhe bashkim, po jo bashkim thjesht mekanik, por bashkim në një filozofi të re, e cila të jetë përbashkuese, pra të jetë e gjithë pranuar nga gjitha palët, nga gjitha korrentet, bashkim në diversitet, pra ta pranojmë të ndryshmin, sepse ka jo pak berishizm ka manifestuar ajo parti, që do të thotë jo pak punizëm, në kuptimin që kush nuk është me mua është armiku im. Dhe kjo ka qenë e dukshme, si në rrjetet sociale, ashtu edhe manifestuar me atë lloj frustracioni që shpërtheu në datën 8 janar të para 2 viteve. Kështu që mendoj që një parti me orientim të qartë perëndimor, po këtu bashkohemi. Por thashë njëherë, duhet të ikoj faktori që na ka ndarë. Faktori që na ka ndarë është Zoti Berisha. Ju do thoni po është Zoti Basha aty. Zoti Basha nuk është non grata. Zoti Basha nuk është refuzuar nga perëndimi. Është tjetër gjë se sa i pëlqyer apo i papëlqyer mund të jetë XY-i nga publiku shqiptar, nga votuesi ose nga anëtarët e partisë. Këtë le ta tregoj gara. Por ama
duhet jepet mundësia që të bashkohemi në një garë dhe gara le të nxjerrë kandidatin. Pra, nuk jam kurrë që edhe po të iki Berisha të dali prap një delfin i Berishës, sepse nuk e çon as dikundi Partinë Demokratike, e mban humse. Ne duhet fitojmë shumicën e shqiptarëve, fitojmë zgjedhjet. Të paktën duhet fitojmë mbi 700.000 vota. Nisesi ne këtu do të jemi edhe për datën 2 shtator për të diskutuar pse jo edhe bashkërisht se çfarë do të sjellë data 2 shtatore dhe se si mund të bashkohen ato copsat brenda PD-së. Shpresoj që data 2 shtator të jetë një sinjal i mirë. Do të dimi që gjithë kamera do e në fokusuar të kuvendi Partisë Demokratike, sepse besoj dhe prishmëria qytetarëve për të dëgjuar që do të bëj Basha sot që kthehet dhe nuk ka më, nuk do të jetë më në bashkëpronësi, në bashkëkryesi me, ose në bashkëdrejtim me Zotin Berisha, natyrisht që kjo do të jetë një këshëri që duhet shuar në mënyrë më të mirë. Dhe në bazë jo vetëm çfarë do të bëj Basha, por çfarë do të bëjnë edhe 17-18 deputetët e tjerë që janë kundra kuvendit dhe që nuk e njohin atë. Por do të kemi një rast të dytë. Falenderoj Beko. Kuvendi do të bëhet, e njohin, kuvendi do të bëhet edhe pasaj gjithë secili është i lirë të pozicionohet vetë. Okej. Faleminderit. Shkojmë në një shkëputje të shkurtër, rikthehemi vetëm pas pak në Tirana Live, qëndroni me ne.